Krishtësia e Qelqit ka mbërritur në kryeqytet. Edicioni 21 i Onufrit ka sjell veprat më të mira të artit në Qelq, që janë krijuar 2 vitet e fundit. Me 10 artistë të huaj dhe 7 shqiptar, kjo ekspozit në Galerinë e Arteve ofron më shumë se 20 instalacione, skulptura, video e fotografi. Saad Kazanxhiu është një nga konkurentët e Onufrit të këtij viti. Instalacioni i tij flet shumë për kufit që shqiptarët i vënë njëri tjetrit. Instalacioni im titullohet On the Wall, pra mbi mur, ka marrë muret shqiptare të cilët kanë qelqin mbi to, pra gastaret si quajmë neve në gjuhën popullore. Është një lloj brishtësie që tregon edhe marrëdhëniet tona aktuale, pra mund të dallosh shumë qartë atë mbi vendosjen që ne i bëjmë gjërave, duke shënuar territore mbi duke mbishënjuar ato. Një tjetër vepër që rrëfen pak nga identiteti shqiptarëve është ajo e Olcen Gripshit, që ekspozon për herë të parë për publikun në një instalacion. Jam munduar që të paraqes një pjesë ose një copës të kombit ton, të mbyllur, të konservuar në këto vazo qelqi. Në vazën e parë është gjaku im, pra identiteti, përkatësia kombëtare. Në vazën e dytë kam vendosur plisin, gjurma e parë e shqiptarëve do thoja. Dhe në pjesën e tretë kam konservuar simbolet e bashkëtesës fetare. Onufri ka hapur dyert për publikun këtë fundjavë në Galerinë e Arteve dhe do të ekspozoj vepra nga emra të njohur të artit vizual, si Marina Abramovic apo Yoko Ono, deri në ditët e para të 2016-s.